Ajo do të thonë që një si laissez-faire, laissez-passer, do të thonë kur shteti veç kqyr sere, edhe nuk ndikon hiç. Pse ekziston shteti atëherë? A mundesh Pse ekziston shteti? A mundesh mi thonë dikujt në treg mos e shit vot 4 euro? A mundesh? Jo, nuk mundesh mi thonë. Pse s'mundesh bro? Nuk mundesh mi thonë. Pse një çmim tavan vove? Por mundesh mi thonë, mundesh mi thonë ti në vo, ti në vo, për shkak se në produktet elementare nuk ndikon shumë kërkesa oferta. A di pse? Se kërkesa, kërkesa është stabile, kërkesa është pak a shumë e njëjtë. Sa guxoj jeni të djathtë apo të majtë? Pa, kërkesa pak a shumë është e njëjtë. Nuk kemi dëgjoj, dëgjoj, intervenimi Nëse jeni të majtë, intervenimi jena për intervenimi në produkte elementare nuk ka të bëjë me ideologji, çka ka thu? Intervenimi, intervenimi në produkte elementare është i domosdoshëm për shkak të me mbrojt, me mbrojt vendin nga krijimi i karteleve të ndryshme, me mbrojt me mbrojt popullatën nga privimi i të mirave elementare. Aty nuk ka kërkesë. Ti ki kërkesë për 500.000 ve, për shembull, në ditë edhe ajo kërkesë është e pandryshueshme. Mund ndryshoj, mund ndryshoj me disa qindra, disa mijëra. Ndërsa çka bojnë ta? Çka bojnë ta? E keq përdorin.